sikurse që po thot dëgjuesi, domethënë po frikon na shumë, nuk duhet të frikoj dashën, bi shkafe ti, por pse më friku për deri sa e ki në Zot që beson që çdo gjë është në dorën e tij. Mbështetja e Allahut subhanahu wa taala, unë besoj se këto janë çytje të shejtanit. Dikush vjen se neve na vin shumë pyetje kësi lloj, domethënë thosh, më ka shtu frika se po du me dek. Unë ditë tjetër thashë, domethënë, mos u tut bëti Zot nisë, s'ki me dek para voktit. Allah i ladhim, da që tute, da që mos tute, qatë da kek që ka ardhë momenti me dek, kur vjen, si u tute, si su tute, vallaj ki me dek. Sa Allah i ka thonë dashërit ti, pe ka besa o selën, ka thonë, inne ke me jetun, va inne hum me jetun, ti o Muhammed ke me vdek, edhe ata kanë me vdek. Vdek, aven është saktu, kur kena qenë në barkat e nanë, sa e kipa, që e kipa disa njerëz, e kom dëgju, po du me nda me juve, edhe di që suna e kamera këto shkëputjet tali i bal, e kom dëgju një fjallë të mirë për njënit, edhe po kom qef që ju me marrë këtë porosi. Tha, kush do në mërnu shëndecëm, që do mërnu shëndecëm, ha? Si të zëshë i dashur jam, me marrë një lugë mjelë të me hongër. Pastaj, pas gjysë ore, mi marrë 2-3 kokra badem. Pastaj, pas një 2 ore, me hongër një kivi. Tanin, mes ditës, me marrë një mango, ose një avokado. Ama dije që më bon vakin një aci i dashur jam ki me dek. Se të shantin shën të me ndu, tha po hoshën detëshem. O, oh, vashallah të kovë, da, da. Kujta që kështë jo të okër shën detëshem, ka me i pështu dekës. Jo i dashur jam, deka tu ka caktu, kur ki hongër ma shën detëshme ti, tu ka caktu dekja. Kur ki hongër, a din kur ki hongër ma shën detëshme? Kur ke qenë mitrën e nanës. Fmiu, do thot, po i thom, a i fetu si kuron mitrën e nanës, i merë vitaminat matë mirat që ka ju në trupë të nanës, i merë. Ama qatë gjendje të kunë, ditën e 120 vjen meleku, që e dërgonë Allahu edhe e frymëzon me 4 gjera. Një pe 4 gjera është edhe jetën sa ka me jetu. Së njerës i pështilin këto optën. Vdekjen së mundësh me e dryshu, as të jasune. Po, qka është në dorën tonë, që tje që Allah ta ka caktu, a dënë me e tu pa mundime, qysh, normal, morujt njeri, jo si hoxha, unë përfat kesh, del shasit ashtë me hec ka pak, në hiking spodale, u dënë, del hec, e kontrolon ushimi, këto këtjo të mira. Ama, mos kujto ti që to që e tu i bo, këto kanë beta rritë ybri, ose kanë beta zgru, jo, ybri nuk mundet askush me ta shtu, as me ta paksu. E gjeli, Allah subhanahu wa ta'ala, e përshkrun Kur'an, kur dëvjen, nuk i vanohet as kuj hish, par as një moment si vanohet. Qatë kur dëvjen moment, i vjen ajo. Veç me lutë Allah subhanahu wa ta'ala, me na i marë shpirtat me iman. Allah i din mas mirë.